fut mrena me zor, vari kari. Ik se do Ai i ka vaj. E, o vlla, jam bo meme, a kuptoj ka dal targar. Kujt? Pa benzin. Pa ku më ha kari mu për targa, po veç duro, love you, ik, se do vi mrapa. E, a je mirë, as ka gjetë gjo, o vlla, s'na bone merako, burr. Po tall karin ti për A ta kthyn adresën, Instagramin? Jo, akoma. Hajde. A do hysh pastaj live? Jo, do hy nesër. E mi hajtë sa të marr pastaj. Na daja të qarkullimi, iku na morën daja në telefon, në ka na. Hajde. Po daja, po daja, Daja daja ma. që ka pa live juve. Daja ma. Morin telefon. Ah, daja mo. Asi gjë e thash nuk ka. Kështu kështu qa është ajo, po ka dhe ishim për lozi, thash s'ka si gjë. Qa me thënë, re, rëp qiri që bi kurva. Bjen ai burra, s'ke nej burr, t'ja qiro në byth, ja shku leshin e bythës, po ik. Ik se do, Hajde. ik se ngjona mrapa, hajde love you. Hajde. 100 euro boka ky parfumi. O vaj, qa lidhe ka sa bo, më kam bo dhuratë, po diçka herë të mirë ka për kokë të familjes. Por se nuk zihesh me femra, por. Hajde ma gje muaj çun ti që zihet me femra, por i kthe dorë femrës, gjë dot me femra, që femra të qinone nuk del më nga burgu. ore. I ka se i shit motrën o vlla. O vlla, mu më kanë u po them mu kanë dash me mbra mu o vlla. Kur s'kam pas fam, i kam qi motrën, tre makina kam marrë përpara, pasqyra, bau, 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 i qiva i gërvishta, i qiva mo hika. Ik budalla. Ai që ka kom shpejtin faqe bardh, si është komët larta dhe ik. Qa kesh e ik pse bën sherr? O komandant, unë s'bëj sherr o vlla, e kupton po. Tash gjo vllajin tat si ka qenë situata. Futet, unë i pata bo blok atit farit, a kupton, me ton drejtën nuk kam dash me u fut me atë farin sa është djali keq, a kupton? Një sekond. Ja hoqa bllokun se më erdhi zor se ma futi Greca, a kupton? Edhe tha po ta bëj follow me këtë të tërë. Edhe tu fut live kështu kur e pash që usha me Grecën, unë s'u futa më live me atë, a kupton? Se ai tha mu, hajde futu, hajde futu live me mu. Po s'u fute, a kupton? Pse ma kraun e kraun e Grecës do marrë shoku se unë me atë kam hongër buk, kam net, a kupton? Se unë me fare s'kam net në herë, a kupton? E më shajti mu. Që sherri po bëj, unë s'po e shaj mo, vlla, se unë s'e shaj, se unë s'merrem me atë, a kupton? Nuk merrem unë me atë, vlla, a kupton? Se nuk du unë audiencë mu usha me atë. Nuk s'du unë audiencë mu usha me atë. Edhe Greca të shi, ishte iku me live hap, jo do të qikte, do të bëj atë, të shi normal edhe se kur të shaj normal që edhe ne do shaj, po unë e shajta e dy herë, se nuk du mu morë me qa më burrë, a kupton, se unë si kam qef mu shaj në për internet, a vlla. Unë o vlla e di si jam o shok, unë me rob shtëpie mu më kanë gjujt o shok, a kupton, unë s'po them që s'më kanë gjujt mua edhe më kanë gjujt edhe më kanë fitu, a kupton. Unë s'jam gangster o shok, po unë nuk shaj njeri kot, a kupton, unë si bim qaf kërkujt, se unë e di ç'a do thotë shash tjetrin kot. A kupton, tash ai edhe sha, edhe i shkon ky tjetri në Durrës, nxjerr dhe njerëz, a kupton, nuk bëhet ashtu o vlla. S'bohet ajo gjë o vlla, a kupton? Nuk bëhet. Unë e di që kur e shan tjetrin o shoku e shan në privat, a kupton? Kur e shan tjetrin, hajde e shana në privat, hajde takona në privat, pa e morë vesh njeri, a kupton? Edhe gjuhën në privat. A shkoj unë në spital, a shkoj ti në spital, a shkoj unë në burg, a shkoj ti në burg, atë ja lem gjoj, ja lem, ja lem kohës. Pa hajde, hajde shana në privat e takona në privat, ku det kari, a kupton? A, do me bo, audiencë, do me bo show, hajde me bëjmë show, plasi kari. A, do me bo show nuk bëhet, se nuk bëhet ashtu show. Kaq. Normal ai që do ike, valla, se ishte femra, jo, normal që do ike, që të zgjedh me femra, me mozi me femra, shoku, po e lej femra me shenja, ata, qia, nuk del më nga burgu për kokë familje, e dini ju nenet apo si dini? Po mirë nuk është muzi, a kupton? Unë Grecës i kam thonë, unë ja thash valla, më rëp shtëpie, mos se shaj më, mos u merr më, jo, e tha se më ka ik truni, tha, a kupton? Nuk ja le. E, që të bë? E, nëse ndroni muhabet të shje, por se nuk du me marr famë me këtë lloj muhabeti, a kupton? E, shive çik qa kingu jam për kokë të familjes, kam pidha që i shkoj formatit tim se sheiku është.